Pa e qërë në neve, se na jenë në mafi e nuk varën një spikjerve. Në lëmire qërët qa po folë se për gjyzdoj. Belon, nuk e lipi, po nuk i kipi saj. E shkollën e kem si hobi, e mse mi jo nuk majmë. I jena qështu problema se kejtë, po në hajnë. E cim ka vetëm nuk i tutem, një shkërkuj. E problemeve si plejtojmë, sa me pi një gotë uj. A mi qokë, si kënë gjep, kush po donë me thoni fjallë. Jë ma la gjallë se hero, në kishin shpall. E kësan shka ma shumë, për dy dosta të mi. Dardanin e rinorin, shkur të shëfri bella qi. Nësë dërë me dit ma shumë, për mjanë, mol në gjonë. Jena te për kell haver, jena te për dronë. Se me një klik lek, këtve, unë ju paloj, ju jeni. Këtë mi aqa e fjallë, keni një sëj.